e gjithë politika shqiptare këti 30 vjeçari ka luajtur me minimin e demokracisë dhe korrupsionin e lartë dhe vazhdon dhe sot. Ti thua dhe Berisha Demalia, është një... Po, ti thua Berisha, ti thua këtë gjë, por 43.000 demokrat votuan ditën e diel. Po që janë 23.000 demokrat, big deal, punë e madhe, forse votuan. Në radhë parë, kjo parti ka pranu vetë që ka 78.000, 80.000 antarë. Pra kanë votu dhe nuk e din sa i sakt është numri, se tashi nuk duen... Ky është numri që ka dalë normalisht gjithmonë në zgjedhje. Po nuk po i hy, ne kur vjedhim mrena partisë, imagjino çfarë bëjmë ne kur vjedhim kur jemi në pushtet. Dhe modelin e masakrimit zgjedhjeve, këtë duhet bim dhe akord pakten, e ka kriju Berisha 96. Dhe qysh nga i moment, është për turp akoma të kësaj klase politike, që jetë vetë me të zgjedhjen të lira post-komuniste kanë qenë zgjedhjet 92-shit Ramizalisë, është e turpshme. Dhe këto kanë ftyrë dalin prapë dhe të na folin, na të regojnë se si të ndërtojnë demokracinë, se si të ndërtojnë shtetin e drejtës, se si të ndërtojnë... A e kuptoj që farë thaj njërim, a i ka masakru pronën... Demalia, nuk e di pse jam unë polemik me ty tani, po në fakt nuk janë të vetë me zgjedhjet 92-shit. Kemi zgjedhjet e 2005-ës që u bërë rotacioni, që u pranuan nga gjithë dhe u cilësuan si zgjedhje shumë mirë, kemi zgjedhjet e 2013-ës. Ishin shumë thella, u tentun dhe aty, u vot dëgjo. Alban, fakti që problemi kryesor sot Shqipëri është që krimi ka qenë i lidhur me politikën për të zgjedhë zgjedhjet, kjo është e mjaftueshme dhe kjo është nga gjithë rezolutat, nga gjitha forumet ndërkombëtare dhe nga State Departmenti. Pra, në një politikë që është e lidhur me krimin, me pastrimin e paras, me klientelën e tyre të oligarkëve, ti nuk ke si të ke zgjedhje lira. Dhe në Shqipëri nuk ka demokraci se mungon elementi elementari demokracisë, zgjedhja e lirë. Mbaroj kjo punë. Ti nuk ke mbrenda një partie, siç po i masakrojnë njëri tjetrin, nuk po japun drejt asnjërs para as tjetrit. Janë një paçavure, siç janë krijuar si paçavure që 1990.